Tensionohen sërish marrëdhëniet mes Greqisë dhe Turqisë. Një incident i rënd ka ndodhur gjatë një misioni të NATO-s në Mesdheun Lindor, autor të së cilit Greqia dhe Turqia bën njëra tjetrën. Ankaraja thirrja tashë një ushtarak grek dhe parashiti një ankesë në NATO. Kjo pasi avionët luftarak grek sipas saj sulmuan avionët luftarak turq që po kryenin një mision të rëndësishëm për aleancën ushtarake. Lajmi u bë i ditur nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve në Turqi, Anadolu. Sipas kësaj të fundit, avionët F-16 që i përkasin Greqisë sulmuan pilotët turq që fluturonin me të njëjtin model duke i vendosur avionët e Turqisë në një bllokim radari gjatë misionit të NATO-s mbi Mesdheun Lindor. Turqia i dha përgjigjen e nevojshme dhe i detyroi avionët largoheshin nga zona, thot Anadolu, pa dhënë më shumë detaje. Sipas të njëjtit burim, Ministria Turke e Mbrojtjes njoftoi zyrtarët e NATO-s për sulmet dhe thirri zyrtarin ushtarak grek në Ankara duke akuzuar Athinën për rrezikimin e misionit të NATO-s. Mirpo Greqia hodhi poshtë versionin turk të ngjarjes. Ministria Greke e Mbrojtjes tha se 5 avion turq u shfaqën pa njoftim paraprak për të shoqëruar një fluturim të bombarduesve amerikan B-52, të cilët nuk do të kishin një shoqërim luftarak përmes një zone që i nënshtrohet kontrollit grek të fluturimit. Athina zyrtare sqaron se 4 luftëtar grek u përplasën dhe u përzun nga avionët armatosur turq dhe për versionin e saj të ngjarjes, edhe Greqia informoi NATO-n dhe autoritetet amerikane. Greqia akuzoi gjithashtu Turqinë për 78 shkeljet hapësirës ajrore greke me 23 avion, 15 prej cilëve të armatosur. E megjithatë, për përplasjen e fundit do duhet të presim versionin e NATO-s dhe SHBA-ve për të kuptuar se kush po thotë të vërtetën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.